Ja, unë shumë kom një që eksiston që ashtu, për më thonë drejt në Gjermoni kërës kom një që ashtu, se nuk është kulturë atë adën, po e këtu në Kosovës për më përqenë, se femrat e Kosovës janë të për matë mirë në krejtë botë. Ju ku jetoni? Afër kolonjës në Gjermoni. Tu në Kosovë për dhume ndaj grave, si e shetë? Ja, unë shumë kom një që eksiston që ashtu, për më thonë drejt në Gjermoni kërës kom një që ashtu, se nuk është kulturë atë adën, po e këtu në Kosovës për më përqenë, se femrat e Kosovës janë të për matë mirë në krejtë botë, edhe se kanë meritu që asë ishë në sjellë, ja. Së është në regull që ashtu. Shka duhet në ka? Dhe të më sjellë mirë me këta, e kulturune, e respektushme, jo veç para martesës, edhe mas martesës, kur mes mja njës qasësht në sjellëja. Se nëse ti po donë me pas respekt, për dikojna ti dush me meritu që atë respekt edhe me këthyrë. Edhe me vradi kanë nuk është respekt. Ja, që ashtu, mendoj unë ne. Ju ku jetoni? Afër kolonjës në Gjermoni.